Bashkia Shkodër nuk ka zhvilluar as një aktivitet në lidhje me shëndërimin e nëndë të Data 4 shtator, një dit e veçant, për gjithë shqiptarët ku do qëndollin, me mire janë bërë pjesë në sheshin pranë në Vatikani, atë ku po zhvillohet ceremonia shpirtërore në kuadrë të shëndërimit të kësaj nëne, në nësë gjithë shqiptarëve. Në një moment kur 4 shtatori shënoj ditën e shëndërimit të nëndë të e shumta kam përshirë një sërë qytetesh, jo vetëm brënda Shqipëris, por dhe në botë, qëtitrishtë drejtuësit vendor të qytetit të shkodrës nuk janë bërë pjesë e këture festimeve. Bashkia, përveç vendosis një monitori, në sheshin pran këti institucioni, nuk kanë dërmarë as një event qoftë oftë për kujtimor apo festiv. Ne kemi ardhur nuk të jetë nga dëshëria, jemi të ndërtuar nga dëshëria dhe jemi kryuar për të dashur. Shprehet të tila burojnë vetëm nga shpirti i njerëzve që si ullë të jetës kanë dashurin, ashtu si ishte në në Tereza. Bota ndëroj, si një nga bamirëset më të shuara, atë që gjithjetën e saj, ja kushtoj një mision i fisnik të jetë pra natyre që kanë më shumë nevoj për dashëri të varfërve dhe të përja nga shëqëria. E duke undalur të kjo e fundit, në në Tereza, edhe pse pati një pjesë të rëndësishme të jetës e saj në metropolin verjor, sot, undje mësumë se kur e përja nga shëqëria shkodrane.